Çmimet që drejtuesit e mjeteve do të paguajnë për sigurimin e makinave do të ndryshojnë nga 1 janari. Vlera do të përcaktohet në varësi të disa faktorëve të rrezikut, ku përfshihet historiku i aksidenteve, fuqia motorike, mosha e shoferit, përvoja në drejtim, përdorimi i mjetit, qarku i regjistrimit të mjetit, si dhe vjetërsia. Pra kemi tashmë disa faktor risku, mbi të cilët aplikohen disa koeficient për të shkuar drejt primit final që çdo konsumator do paguaj. Kompanitë e sigurimit, duke qenë se janë bërë me dije dhe me këtë rregullore të miratuar nga Autoriteti Mbikëqyrës Financiare, i cili hyn në fuqi me 1 janar të vitit 2025, kjo është periudha që i është lënë tregut, kompanive të sigurimit për të përshtat sistemet e tyre të databazin, sistemet e tyre të teknologjisë, informacionit. Mimoza Hajdermataj, kryetare e shoqatës së siguruesve, shpjegon se ky sistem do të ndikojë direkt në tarifat e primit të sigurimit, ndërsa skemën e shpjegon përmes një mjeti konkret. Një makinë me fuqit ullët motorike, me njëherë do paguaj më pak. Nëse ka dhe faktor të tjerë favorizues, pra je qarkullon kuks në Berat apo në Peshkopi, prap është në një shumëzimi, 0.98, po i referohem 0.98-ës. Dhe në një kalkulim që kam bërë kështu rëndom, rezulton diku te 120 deri 120 sa, pra gati 30.000 lekë më poshtë se sa është sot për sot. Si pasaj, qëllimi kryesor i këtij sistemi është rritja e përgjegjshmërisë së drejtuesve të mjeteve, ku do të ndihmojë në uljen e aksidenteve rrugore dhe në krijimin e një kulture më të sigurt në qarkullimin e mjeteve.